Për shëndetje nëzëndës të dashur, mirë se po takohemi sëresh me mua mësusin Artan Bislimi, së bashku do të zhvillojmë lëndën, shoqëria dhe mjedisi. mjedisti. Njësia mësimore që do të zhvillojmë sëtë është të drejtat e mija në shoqëri. Rezultatet e të, të nëzëndit lëndës identifikon të drejtat themelore në familje, në klasë, në shkollë dhe në shoqëri dhe i respektojnë ato. Të dashur njerëz, të gjithë njerëzit janë të lirë dhe të lindur me të drejta dhe dinjitet të barabartë. Përveç të drejtave në familje, klasë dhe shkollë, ne kemi të drejta edhe në shoqëri. Në vazhdim do të përmendim disa të drejta në shoqëri. e drejta e opinionit vetjak, apo e drejta e mendimit personal. Gjdo fëmi ka të drejtë të dëgjohet dhe të shprej mendimin e ti për të gjitha qërshtet që lidhën me jetën e ti. E drejta tjetër, liria e shprejës, pra gjdo fëmi ka të drejtën të shprej lërshëm mendimin e ti duke respektuar edhe të drejta të të tjerëve. Mos diskriminimi. Pra, asë një fëmi nuk duhet të diskriminohet për shkak të njërës së lëkurës, gjinis, gjuhës, fes, opinionit, apo mendimit, vendit të originës, pra nga vjenë, varfëris mund tjetë i varfor ose i pasur, ose pasuris, pra nuk duhet të bëjmë diskriminimet të tila, apo edhe të paftësis ose përkatsis të një pakice etnike. Mund të jetë rom, ashkali, apo të tjerë, pra nuk duhet të bëjmë diskriminim. Mbrojtja e identitetit, Gjdo fëmi ka të drejt të mbaj ose të rrimar emrin e ti, në nështetsin dhe mardhenjët familjare. Ju kujtojt nga klasa e kaluar nga klasa e dytë dhe kemi përmen të drejtat e fëmijeve. Gjdo fëmi kemi thënë ka të drejt të ketë një emër, apo të ketë një shtëpi, e tjera tjera. Liria e ndërgjegjës dhe e fes. Pra, gjdo fëmi ka të drejt të ushtoj lirisht, fen e ti. Dhe të ushtoj lirin e mendimit dhe ndërgjegjës. E drejta për grumbullime publike pasore. Gjdo fëmi ka të drejt për të bashkuar me fëmi të tjerë për të hyr ose për të krijuar shoqata ose bashkime. Për sa kohë në këtë proces nuk shkelin të drejtat e të tjerë. Mbrojtja nga të gjithë format e tjera të shfrytëzimit. Çdo fëmijë ka të drejtë të jetë i mbrojtur nga të gjitha format e tjera të shfrytëzimit, për shembull, të lypurit apo kërkim lëmosh. shërbimet shëndetësore dhe mjekësore. Pra, çdo fëmijë ka të drejtë për kujdesin më të mirë të mundshëm mjekësor. Shteti ka detyrimin të luftojë vdekshmërinë foshnjore, të siguroj mundësitë mjekësore për të rinjtë. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia që mësuam sot. Miru ta kofshim në njësinë radhës.